Njësia administrative e Bërdicës përballet të paktën prej dy dekadash me mungesën e ujit të pishëm, që shumë prej banorëve e mbushin ku të munden, si dhe me ndërprerjen e vazhdueshme të energjisë për shkak se në këtë zonë nuk është investuar përgjatë viteve në rrjetin elektrik. Sipas banorëve, riparimet nuk e kryen me funksionin e tyre dhe është nevoja që tashmë të investohet në shtylla elektrik dhe përcjellës të rinj. Ujin shkona marrëm atje, shkona marrëm Bërdicë me na. Pse? Ne mos kena mund thonë. Jo mos kena në Bërdicë mesme, asë pikë ujë. I pusit nuk pijet, i drinit pijet. I rezervari që e ko nuk e pen asë një atje, shkoj me marrëm Bërdicë me që vjen prej janaj. Prej larik. Vjen prej dajqë dhe mushin atje. Na i nëjto, shkoj me mushin, dy bidona, sa më duhen. Bodh ma kena probleme, marrë thomosha, bodh. Për dit na i kun godi, për dit. Vinë elektricisët dhe thojmë, ta për të i bim. Ata, mi përbima, vinë, po ka 3-4 orë pa ardhë, hëqë. Për dit na i kun, strajnë. Kur përbima, kur për ishet moti? Po jo më përshfar, për ishet moti. Që edhe sratë për shamull, në kanë ikë dritat. Partia, të të partia, në kanë ikë. Tu më tje për këna pas përbim punën e dritëve, se prit e zët, karenti stafal sekundin, si tu kam jetë alemet ingjineri, se ka kryu shkollën jashtë shtetit, e ka kryu master, e ka mbetë karenti se stafal sekundin. Një shimë e rama shumë të bëjnë mastelet. A shumë rëzikshme. Nëse... Amortizu me linja? Pa, ashtë amortizu me linja. A i të kujshë jemi, ko një do vjetës kërë linjet, kanë prekë majtë e kalame. Kalame po të preket, a i drill e trupin i njërit. Banurët, si më shemi mush një tutak i Bërdicës, unë ka mush gru e me të palëk do të spreqi, falenës du me thonë për të një tërsa vjetë. Jetesa për banurët e 2500 familjeve në njësin administrative Bërdicës është e vështirë në çdo stin të vitit, pasi mungesat janë të mëdha në shërbimet elementare e etike që i nevojitën komunitetit. Banurët kanë bërë kërkesat e vazhdueshme për investime në autoritetet përkatëse, por për vite me rallë, kërkesat kanë rënë në vesh të shurdhër.